Ambasadorja e shteteve të bashkuarat të Amerikës në Tiran, Njuri Kim, ka reaguar për mes një statusi në rritin social Twitter lidhur me debatet që ka përfshirë politikën për listat dhe koalicionet. Nërsa rikujton marveshjën e pesqërëshorit, ambasadorja Kim i bëndiri e kretarve të dy partive më të mëdha në vend, Edi Rama dhe Lulzim Basha, që të përmbajnë angazhimeve dhe se gjdo propozim duhet të jetë në mirë Ne i kujtojmë kërë i ministri të Edi Rama, Lull Zimbashës dhe të gjithu dhe heqësve të tjerë të gjitha angazhimet që ata kam bërë në lidhe me marveshjen e pesë qërëshorit dhe gjdo mas tjetër për te kësaj. Angazhimi propozimet dhe kundër propozimet duhet të jenë me mirë Gjithmonë do t'ju mbështes, por ju, u dhe heqësit, jeni pala për gjese. i diplomates amerikane Vjenë dërsa parlamentit do të votoj me një të torë ndryshimet e kodit zgjedor të propozuara nga partia socialiste, dhe për të cilat ende nuk ka konsensus në Këshillin Politik.